Merre me Long Show. Çdo të premte, ora 20 në Top Albania Radio. C'abbiamo una amica qua che è di una tosti che stiamo parlando. Celentano, ti e dimmi Chloe që un Celentano ne kam pik dobët, kështu që nuk ça do më kongë Celentano është biles do kemi sa surpriza për mbiemrin Celentano, po më vonë. Po, atë do ta ngacmojmë çik djolën un, po, se un pata një kur ishte post Big Brotheri. Se që kishte e Zakrinja që rikujtoj një histori. Se që pati. Po lutesha që zdo të hapje këtë tem. Se që pati që, se pase, edhe më shau, më ta lëpirës. Unë zakonisht e kur vinë radio ti, unë me lëpirës e virë, po unë nuk është lëpitjes, unë lëpirës e këshu. Ja, sot nuk e kam, sot nuk e kam marrë vete. Me gjithë atër. Pase pati një koment, një reagim nga ana jote që ishte ti ishe 100% dakord që kishte ndodhur ashtu si thash Zakrina, ndërkohë që ne ishim prezente aty. Po. Dhe ti mohon mua që tezja e Kiarës i tha Zakrinës kaq. I tha, si se the një fjalë të mirë për Kiarën moj. Po, këtë e tha. E vërtetë është. Dhe pastaj Zakrina ju kthye me gish, ku ti thua ti kështu? Edhe sepse unë kam mbrojtur nga bullizimi Luizit. E për dypë, dhe për dypë, dhe për dypë. Po, sa në gjithë keqë Zhaklina këtu? Jo, unë nuk është e po hajnat. Dekor t'i mi. Nuk është e po hajnat, po mua më bërë që unë dhe shumë e këtë tha, dhe pasaj i zutri atje, dhe ka ishtë, ore, unë që ati bërë, që është janë këtë ashtu, se u së flasë dhe me ty. Po pra. Po ka ishtë, po këtë tha dhe Zhaklina. Këtë tha, këtë fjallet që përmëndi ti, këtë përmëndi dhe Zhaklina, dhe unë thash, ka të drejtë, sëpse këto janë, ka që edhe unë këtë gjithë thash, pra parimisht. Po jo, këtë fjallet thash, Unë fola për intensitetin e tonit të zërit, unë fola që përplasja ka ndodhur. Dhe këto janë fjalët eksaktësisht, domethënë për këtë e pata. Jo, më shoqëruam, a ishim bashkë. Ajo ka qenë një moment tjetër Genti, nuk ishte ajo. Ajo ishte një moment tjetër dhe është shumë e vërtetë sepse më duket se ka qenë një prime më brapa. Unë gjithmonë s'kam se të them se nuk e di. Unë gjithmonë kthesha me Jacqueline dhe atë mbrëmje mbaj mend që i thash do vishi thash unë ikim bashkë edhe unë e pata një çik me ku nga që jo atëherë kur ishim bashkë ishte një javë më mbrapa ka qenë prime tjetër për atë që ka thënë Zhaklina. Dhe më ka qenë unë e kam parë vetë ajo ka qenë me bodyguardin e Top Channel dhe kam thënë jo se do më shoqëroj bodyguardi. Thash okay dhe unë nisa drejt makinës time. Nuk ka qenë atnat, ka qenë natë tjetër. Kështu që prandaj them që ka pasur jo, edhe domethënë fjalët që përmendte, këto fjalë ka përmendur dhe Zhaklina dhe pikërisht për këto fjalë thash edhe unë që është e vërtet. Pra kjo është e gjitha, nuk që kam thënë ndonjë gjë ekstra jashtë kësaj. Po, se ajo e shtroi muhabetin sikur ishte dhunuar, sikur ishte bërë ndaj nuk është ndodhi ndaj çudi e madhe, por gjatës nuk ka problem. Ja u sqaruam. Nuk po e komentoj më shumë se rëndi ka që u sqaruam dhe unë thash është e vërtetë për këto fjalë që përmend edhe ti, absolutisht. Të gjithë kemi gjan, absolutisht. Ne kemi pas dhe radio të ftuar, bile do ta them prapë rolin e vet. E kemi një shoqet mirë, po themi. Pa dyshim, edhe është madje nga për mua, është nga ato vajzaj që ka shumë guxim, që i thot gjërat ashtu siç e mendon. O bile sa thatë, dhe... ti je femër me, ç'a thatë? Ti femër me ha, thuje radhë, s'ka problem. Femër me pasion për punën që bën. Me femër me ashtu poshtë me të rëndë. Me testikuj, them në pjesën shkencore. Po jo, me pse ne kemi fjallë e kukushti për bolje. Job direkte, jo, po jo. Job. Direkte job, po jo. Ja, vlem për Zhaklinën të paguaj gjeti. Nuk ka fëmijë dhe mund të thotë. Po jo, dhe gjo, është shëmtuar një femër me testikuj poshtë. Tashi, nuk mund të thotë që i femër. Është në mënyrë metaforike, edhe ti unë them shpesh për veten time. Genti, unë them, kjo është se imagjino se ti thu në mënyrë metaforike përdoret ajo shprehje, ndonjëherë disa vajza janë më të forta, po nuk ishte. Dëgjoj, unë them metafora, unë marr jo metaforë, unë them ore mund të jetë trazinor tjetri. Ore kuptoj se ti ke vizion shumë të gjerë, kështu që disa mesazhe jepen për njerëzit që kanë vizion shumë të gjerë dhe që nuk fjala të shtyn imagjinar. Unë aktor jam tash kur ti. Tani ti më ke imagjinuar mua me testikuj si shpuna, po ma thuaj. Ta kuptoj. Po jo, ajo të thatë. Jo, unë tash, po është shëmtu të lla, pse? Ja, nuk është shëmtuar, për mua është kompliment.
Jo, jo, është e shëmtuar, por flasim në imagjinat, në imagjinat, po jo, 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 jo në metaforë, në metaforës, sigurisht, po gjithmonë e kanë këto femrat, to feministët e forta, aeri ti e di për shkakun që kanë qejf bën tien kështu si burra, po pse? Çlidhe ka. Po sepse burrat për shumë që nga fillimi kur kanë nisur bota të ekzistoj, e kanë uzurpuar atë arrogancën edhe të folurit në gjithë kundo dhe i na kanë ngelur neve sikur vetëm ne dim të flasim, vetëm ne dim të themi. Po pse duhet të heqin testikut vëlla? Kela vi pra kela vi. Ore ti ke nuk di asgjëri, çështja është që mund t'ia japim një metaforike dypi tjetër. Po pse më hiqesh mund t'ia japësh tjetër? Sepse vendimet maskullore merren pikërisht aty nga testikut, edhe duke qenë se ishte. Jo, nuk janë vendime që merren nga testikut. Jo, një sekondë. Në mënyrë metaforike po themi. Miliona spermatozoidë po vijnë. Po ja tregon një biologë. Pra dhe ne nga testikut kemi dalë, tash kemi qenë tash. Jo vetëm. Nga nutricioni si do të ndej këtu se s'do arrita gjendë herë. Vetëm gjendë mund ta sjellë më vet. Edhe Aristoteli që çon nuk ka për ta zgjuar. Sepse dëgjoj, u them që derisa kemi dalë nga dy të vogla të baballarëve tan, po flasim që dolëm nga ande dhe arritëm neve që ta dallonin se kush ishin nga dy vezë që ka femra në ovulacion, ne gjetëm atë më ato që dilim më të mirën, po. Unë edhe planetet i mendoj si testikut e Zotit, që ashtu që do të bëj. Ti imagjinoje, ke imagjinatën kaq të shfrenuar sa të mendosh, domethënë si testikut e Zotit dhe Nuk mund të perceptohesh dot atë që thash Jacqueline për mua, domethënë. Jo, se unë mendoj, unë kur e dëgjova si fjalë. Nuk e pranoj dot ta. Kur e lexova si fjalë thash, wow. Tash e imagjinova, thash, po pse? Një figurë kaq femërore si Diona. Po me tre fëmijë, tek e fundi me tre fëmijë. E përshëndesim Jacqueline-n shumë, e kemi shumë gjanë. Vërtet. Ajo e di. Të gjithë kemi gjanë dhe gjendin e kemi gjanë dhe. Ajo e di shumë mirë. Edhe tezën e Kiarës e kemi gjanë, të gjithë kemi gjanë. Ora kemi nevojë për dashuri, sinqerisht kemi nevojë për dashuri. Këto mesazhet bukura duhet trokitje këtu patjetër. Vetëm dashuri. Jo, ne unë aktor rubori jam, kështu që bëj shaka dhe me fjalën dhe. E kuptoj. Se kam edhe stand-upin e do të ftoj, do vish të titullohet sikur ti isha grua. Okej, interesant. Sikur të isha edhe ky është problemi me testikujt e mi, thot dikush. Edhe gjëja e parë që do bëja sikur të isha grua është do ja jepja vetes time në sensin. E kuptoj? Të drejtën, jo, mos mendo se ti e mendon me konotacion seksual. Mendon si mos e çon modin e testikut. Ti gjysh nuk e mendon fare. Ore ky vet foli, vet u përgjigj ose mendova, unë shkreta nuk fola fare. Vet bulën vet gjitha. Ore ne me meshkujt skecat ata imagjinosh me zyrë, ne i kemi, po. Ne kemi febër, unë them që nuk është e bukur. Është interesante. Është interesante, po. Kur merr vendime kështu të shumë të forta, nuk po flasim për asnjë në fjalë, se s'duam ta banalizojmë. Nuk po flasim për asnjë në fjalë, por mendoj që vërtet unë shpesh herë kam parë veten sikur jam një vajzë, domethënë me testikuj, sepse kam marr vendime që ndoshta as njerëzit meshkuj që kanë qenë afër jetës time nuk i kanë marrë. Dhe në këtë koncept e kam parë veten si një që do thotë një grua e fortë, një grua shumë e fortë. Jo gjithkohës duke thënë testikuj vjen gjenin testikuj. Sikur në fyt. Quhen tiroide ato, nuk quhen testikuj. Kështu që dhe ose bajame. Ose bajame, duhet të u shkojmë vizë. Është imagjinante që ka. Wow. E shikoni imagjinata ku çoi, si ku çoi imagjinata. Po, patjetër. Më rëndësishme se dia është imagjinata ka thënë Einsteini, kështu që. Ne shikojmë bajame. Ne shqyrë që e kemi. Ba, atë ti mos. Unë mendoj që Gendi do ishte shoku me ngushtin e Einsteinit, sepse imagjinatën e kanë on fire. Po, se ai çmonte më shumë imagjinatën se sa dien. Ai vetëm se si të jap, kështu ti shprehte siç duhet, po. Atë nuk e di. Dëgjoj aktorët, unë kam studuar në Rom dhe një nga po flasim kapitujt e mjeshtrisë aktorit ishte imaginat objektive. Në fjalë aktorët pranojnë që ekziston një imaginat objektive. Në fjalë se po. Kur ti e imagjinon gjën, e kanë thënë dhe gjithë të artistët e mëdhej të botës, po flasim që nga Leonardo da Vinci dhe Michelangelo thoshte, unë nuk është se e bëra unë atë Davidin, nuk është se bëra unë. Ishte thjesht një copë mermeri dhe unë hoqja copat e mermerit se ishte veç që më sugjeronte që ti ishte brenda. Dhe unë vetëm i hoqja copat që shumë e vërtetë. Ose si thoshte Da Vinci për
l'ultima cena me ata me Krishtin, thoshte ishte vet Krishti që ma sugjeroi figurën e vet, jo sepse ne jetojmë me personazhet, me imagjinatën objektive. Kurse një nga mentorët e mi, i cili nuk jeton më, Bob Proctor, që doli nami me atë 77 vjeçarin, Krishti domethënë, ish mentori im, që sigurisht nuk e kisha takuar asnjëherë, por thjesht merr leksionet e tij dhe ai kishte një shprehje shumë bukur dhe thoshte atë që mban në mendje mund ta mbash në duar. E shikon që un kisha të drejtë për shkakun kur ai tha për ty që je vajzë me testiku, kur ti erdhe un kisha mbënit me sepse aty më shkoi imagjinata të shpresës. Pash një poshtë. Ora mos ka çfarë. Sepse un sot rastisht vesh edhe tuta gjëra. Ti dish se mund kisha vesh tuta gjëra. Ti mund kisha ardhe me dy kokrarra ku. Dy kokrarra, ti thoshe, ja ku kam dorë. Ndërna. Do të zgjidhni cilë. Një pesdiçe për ty është, për çfarë duhet i pesdiçe ndarke? Ku shkon mesazhi më të bukur që ty të rrit mendje? Okej. Okej. Edhe ke një njerëz, dhe po. Po, rëndsi ka imagjinata. Kemi rënë dakord për këtë gjë. Sigurisht. Atëherë, një mesazh thotë, pesdiçen e dua për një rrugë vetëm vajtje në Tennessee, USA. Ah, mos e ka shkruar prapë. Vetëm vajtje? Ai ka vetë bileta? Pesdiçe, po ja, po ja. Ngjan si lir. Po mos e ka. Apo nuk sa, ja, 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 sikon se e hanë këthim thonë sa. Kurse tjetra e pas ka quar me mbrëma quna dhe djola. Dhe djola. Pa, më duhet një pesdhice për të përmbushur kuotën e blerjes një unaze për bashkëshortin. Mesazh i bukur. Interesante. Mesazh i bukur. Interesante. Interesante. Atë, un them të kalojmë në një këngë, tash shpejt. Pam, po, pa se dalim te tema tjera. Tu e kemi djolën, nuk e lçojmë djolën sot. Okej.